7, këshilla nga Erik Erikson që vështirë të gjeni në libra prindërimi. Erik Erikson punoi si mësus, me gjithatë pasi u takua me Anna Freudin, a i filloi studimet në Institutin Analitik në Vjen, i specializuar në psikoanalizën e fëmijëve. Një nga veprat e tij të mëdha ishte teoria e zhvillimit psikosocial, e cila bazohej në fazat e zhvillimit. Edhe pse në këtë artikull nuk do të thellojmë në këtë, do të zbulojmë disa fraza të Erik Erikson që meritojnë të njihen. Studimet që kreu Erik Erikson ishin shumë të rëndësishme dhe frazat që ai na la janë një pasqyrim i pasionit të tij për punën e tij si mësues dhe psikanalist për fëmijë, si dhe mënyrën se si ai mendonte. Frika që trashëgohet. Fëmijët e shëndetshëm nuk do të kenë frikë nga jeta nëse prindrit dhe gjyshërit e tyre kanë integritet të mjaftueshëm për të mos ju friksuar vdekjes. Kjo është e para nga frazat e famshme të Erik Erikson, i referohet një aspekti shumë të rëndësishëm, frikës. Ashtu si modeli edukativ që zgjedhin prindrit, do të ketë një ndikim pozitiv ose negativ tek fëmijët e tyre. E njëjta gjë ndodh me ato frikëra që ata mund të kenë dhe që në mënyrë të pashmangshme do të perceptojnë të të vegjëlit. Kjo është arsye pse është kaq e rëndësishme të përballesh me frikën tënde në vend që të përpiqesh ta mbulosh dhe më e keqja ta mbjellësh atë te fëmijët tuaj, të cilët do të marrin atë si të tyren, atëherë kur aftësia e tyre për t'i menaxhuar ato është shumë e pakët se jona si të rritur. Pranoni fitoret dhe humbjet tuaja. Fëmija bëhet i rritur jo kur e kupton se ka të drejtë të ketë të drejtë, por kur kupton se ka të drejtë të ketë edhe gabim. Kjo frazë pasqyron një mësim të madh që Erik Erikson përpiqet na përcjell, të dish të humbësh dhe të dish të fitosh. Ndërsa rritemi, kuptojmë se si, kur kemi sukses, njerëzit rreth nesh na lavdrojnë, por kur dështojmë, disa na kthejnë shpinën ose edhe na thonë, të thash. Kjo ndodhë me shumë fëmijë kur ata nuk janë në gjendje të kalojnë një lëndë pa ndihmë, për shembull, ose kur sporti i preferuar i prindërve nuk i shkon fare mirë. Të gjykojmë veten në një mënyrë pozitive dhe me një farë dashamirësie është një nga aftësitë që na bën ne të rriturit më të qëndrueshëm. Përgjegjësia e prindërve. Duhet shumë kohë për të edukuar fëmijët tanë që të jenë të mirë. Duhet të rritësh dhe kjo do të thotë të bësh gjëra me ta. Të pyesësh, të tregosh, të hetosh, të eksperimentosh përmes përvojës, fjalëve të tua, mënyrës tënde për t'i bashkuar ato. Ju duhet t'i mësoni se ku qëndrojnë koordinatat tuaja morale dhe të sigurohuni që fëmijët tuaj të mësojnë nga ju, të kuptojnë pse dhe së shpejti ata do të qëndrojnë së bashku me ju. Fraza e tretë e Erik Erikson trajton një çështje themelore të prindërimit, përgjegjësinë që prindërit kanë kur edukojnë fëmijët e tyre. Edukimi kërkon vëmendje, të jesh aty, të luash dhe të kesh eksperienca me ta. Nëse mungojmë prindër,
Fëmijët tonë nuk do të mësojmë prej nesh dhe nuk do të mund të kërkojmë asgjë prej tyre. Nëse nuk i bëjmë gjërat me ta dhe nuk kemi përvoja, ata nuk do të arrijnë të përvetësojnë atë që presim. Fjalët janë të kota nëse nuk shoqërohen me veprime. Fëmijët kanë nevojë për prindërit e tyre si figura aktuale. Të gjitha gjërat kanë të njëjtin përfundim. Ato ndryshojnë. Kur esni në rrugën e zhvillimin tuaj, sjellja juaj afektohet si rrjedhoi. Ne nuk ndalojmë së rrituri, sepse çdo fazë e jetës është një sfidë. Në shumë raste, pa mbaruar së shijuari fëmijërinë, adoleshenca vjen papritur për të na detyruar të ndryshojmë. Kjo reflektohet në mënyrën tonë të sjelljes dhe gjithashtu në mënyrën se si po ndërtojmë unin tonë kush jemi në të vërtetë. Edhe pse kemi frikë nga ndryshimet, në realitet ato po na lejojnë të rritemi. Përveç kësaj, nuk mund të bëjmë asgjë për to, sepse përvojat po na shënojnë dhe ne po ndryshojmë falë tyre. E gjithë kjo na pasuron. Komplimentet boshe që bjerën karakterin. Fëmijët nuk mund të mashtrohen nga lëvdata boshe apo duke i nxitur me dijenin se do t'i merrni në mbrojtje. Ata mund të duhet të pranojnë të përforcojnë artificialisht të vendlerësimin e tyre në vend të diçkaje më të mirë, por ajo që unë e quaj identiteti i tyre egoist në rritje, fiton forcë të vërtetë vetëm nga njohja e sinqertë dhe konsistente e arritjeve reale, dhe më thënë arritjes që ka kuptim në kulturën e tyre. Kjo e pesta e citimeve të famshme të Erik Erikson fletë për lëvdata boshe, ato shumë të mira që thuhen pothuajse në çdo rrethon dhe që për shkak të shpeshtësisë së tyre përfundojnë duke humbur të gjitha vlerën e tyre. Problemi me këtë lloj lavdrimi është se fëmijët mund të bëjnë gjithçka për ta marrë atë lavdrim, vetëm për hir të lavdrimit, duke minimizuar motivimin e vërtetë e bërjes së gjërave siç duhet. Liria e të rinjëve. Adoleshentët kanë nevojë për liri për të zgjedhur, por jo aq shumë liri sa që në fund ata të mos mund të zgjedhin. Ky citim i Erik Erikson është shumë përndritës, e po megjithse është e vërtetë që kufit dhe disa caqe janë të nevojshme, është gjithashtu nevojshme që më i riu të ketë lirinë e zgjedhjes. Erik Erikson po fletë për një ekuilibër mes kufirit dhe lirisë, e po çdo gjë e tepërt është negative dhe liria e tepërt mund t'i bëj adoleshentët të mos dinë se çfarë është të zgjedhin, diçka që është jetike. Ndjenja e identitetit. Në gjunglën sociale të ekzistencës njerëzore, nuk ka kuptim të jesh gjallë pa një ndjenjë identiteti. Në këtë nga fjalit e fundit të Erik Eriksonit përmendet identiteti i ndërtuar që kur jemi të vegjël. Pasiguria, në këtë kuptim, formon atë ndjenjen e të qenit i humbur që të gjithë se kemi përjetuar dikur. Për shembull, si pas psikologut Miguel Mola, të rinjtë me dyshime të thella për identitetin e tyre janë më të prekshëm ose më të prirur për të rënë në këtë kurth.
Erik Erikson vazhdoi të shkruante dhe të hulumtonte edhe pas daljes në pension. Pasioni që ndjente për atë që bëri e qoj deri në atë pikë diçka që pasqyrohet në secilën prej fjalive. Të gjithë ata në mësojnë diçka që ndoshta nuk i dinim apo e kishim harruar. Lexoi Hysni Baliu. Radio Lyra.